Organizata humanitare Dora e Rinis nga fshati Forim vazhdon me ndihmën ndaj familjeve nevojtare, numri të cilave rritet dita ditës në vendin tonë si pasojë e krizës së thelluar ekonomike. Së fundmi, kjo organizat ka ndihmuar me pak ushqimore 100 familje skamnore. Hasan Ibrahimi, drejtues i organizatës në fjalë, beson se me ndihmën e donatorve sado pak u azbusin skamjen familjeve nevojtare. Aksioni sotëm i organizatës Dora e Rinis mbështetej nga disa mërgimtar. Ibrahimi shpret falenderues dhe bamirësve për besimin dhe organizatës së tij që tregojnë ndër vite. Kjo është një mega aksion që organizohet nga Shoqata Humanitare Dora e Rinis në bashkëpunim me mërgimtarët. Janë mërgimtar nga Zvistra, Gjermania dhe Austria, ku ato shprehen dëshirë që të bashkëpunojnë me ne dhe të adhurojnë zeqatin e tyre, që ne sot të jemi pranë familjeve nevojtare, ku do kemi mbi 100 pakot, sot dhe nesër, që shpresojmë të shpërndajmë të ato familje që kanë nevojë për ne. Ibrahimi tha se numri nevojtarve vazhdimisht të rritet dhe kërkesa për të ndihmuar ata ka nga çdo qytet i vendit. Realisht, numri nevojtarve rritet. Në qytetin e Gosivarit kemi mbi 100 familje, në qytetin e Tetovës, në qytetin e Shkupit dhe në qytetin e Kumanovës, po ne shpresojmë të jemi prezent në të gjitha qytetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku shpresojmë të jemi të pranishëm. Arsia që ne kemi pak si problem është transporti, po shpresojmë të ja dalim së bashku me njerëzit që di kemi mbas neve. Aksioni sotëm kishte kushtuar 3.000 euro. Pas përgatitjes, organizata humanitare Dora e Rinis me njerë ka filluar me shpërndarjen e pakove ushqimore të familjet e dedikuara. Ndryshe nga kjo organizat, kam paralajmruar aksionet të ngjashme dhe periudhën në vazhdim.